Përshëndetje të dashën nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Valbon. Në lëndën e matematikës, sot do të zhvillojmë një njësi të re mësimore. Sot do të mësojmë për ndërrimin e vendeve të mbledhoreve. Rezultatet e të nxënit të lëndës zbaton vetinë e ndërrimit dhe të shoqërimit për mbledhjen e numrave nga 1 deri në 20. Lloji i orës mësimore është zhvillim. Jeni gati? Mund të fillojmë. Zënës të dashur, kjo është Ana. Ana e vogël mori shportën dhe doli në kopshtin e saj të vjelca fruta. Në shportën e saj, aja vendosi 1, 2, 3 molë dhe pastaj vendosi 1, 2, 2 kumbulla. Atëherë, veprimin e Anës një mund të paraqesim me veprim matematikor. Sa kemi? 3 molë plus 2 kumbulla, sa bëjnë fëmi? Sa fruta ka gjithsej në shport, Ana? Kemi gjithsej 5 fruta. Rrugës duke shkuar në shtëpi, shporta Anës u rrëzua dhe të gjithë frutat ranë në tokë. Mirë po Ana nuk u dorzua. Ajo mori shportën në dorë dhe vendosi 1, 2, 2 kumbulla dhe pastaj vendosi mollët 1, 2, 3, 3 mollë. Tani pra, veprimin e Anës mund të paraqesim me veprim matematikor. Kemi 2 kumbulla plus 3 molë, është e barabart me sa fruta? Me 5 fruta. Mirë po si është e mundur? Herën e parë, ajo vendosi 3 molë dhe pastaj 2 kumbulla. Dhe në gjithsej në shportën e saj kishte 5 fruta. Kur u rrëzuan frutat, ajo i vendosi për sëri, por tani vendosi 2 kumbulla dhe 3 molë. Dhe për sëri, ka gjithsej 5 fruta në shport. Sot do të mësojmë pikrisht për këtë veprim të Anës. Do të shohim në vazhdim. Tani po ju tregon diçka mësuesja. Dje, nga pema, këputa 6 portokaj në mëngjes dhe 4 portokaj pas dite. Sa portokaj këputa gjithsej fëmi? Do të thot, 6 portokaj në mëngjes dhe 4 portokaj pas dite. A më tregoni sa portokaj kam këputur? A mund të shkruajmë ne 6 plus 4? Bëjnë 10, do më thënë, unë këputa 10 portokaj nga pema. Ndërsa sot fëmi, nga pema këputa 4 portokaj në mëngjes dhe 6 portokaj pas dite. Sa portokaj këputa gjithsej? Ndërsa sot, nga pema këputa 4 portokaj në mëngjes dhe 6 portokaj pas dite. Sa portokaj këputa gjithsej fëmi? A mund të shkruajmë bashk? 4 plus 6 bëjnë 10. Mirë po si është e mundur për sëri 10? Është e mundur fëmi, sepse kjo është vetia e ndërrimit të vendeve të mbledhoreve. Vetia e ndërrimit të vendeve të mbledhoreve thotë se me ndërrimin e vendeve të mbledhoreve shuma nuk ndryshon. Nuk ka rëndësi nëse Ana i vendosi kumbullat apo mollët së pari në shport. Ajo kishte gjithsej 5 fruta në shport, apo jo. Nuk ka rëndësi nëse mësuesja këputi 6 portokaj në mëngjes e 4 pas dite, apo 4 në mëngjes e 6 pas dite. Përse? Sepse me ndërrimin e vendeve të mbledhoreve
shuma nuk ndryshon. Ju duhet ta mbani mend këtë gjë dhe kjo do na duhet në detyra që do të zhvillojmë sot. Atëherë ju lus që të hapni librin Matematika 1B në faqe 28. Matematika 1B në faqe 28. Jeni gati fëmi? Çfarë po shohim të kushtrimi parë? Kemi një djalë dhe një vajzë. Ata kanë të paraqitur për para disa rrath me ngjyra. Le të shohim sa rrath kanë të paraqitur. I numrojmë? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 qenë kanë me ngjyrë të kuqe. Dhe kemi 1, 2, 3, 4, 4 rrath me ngjyrë të kaltër. Atëherë si kanë kryer veprimin e mbledhjes këta fëmi? Djaloshi, Andi, ka shkruar detyrën. 6 plus 4 bëjnë 10. 6 rrath me ngjyrë të kuqe dhe 4 rrath me ngjyrë të kaltër bëjnë 10. Ndërsa Lola ka shkruar detyrën nga kënde që ajo ka parë. Ajo fillimisht ka mbledhur rrathët me ngjyrë të kaltër, ka shkruar 4, plus 6 rrathët me ngjyrë të kuqe, dhe gjithse ka fituar 10 rrath. Atëherë në krahun e djathtë kemi 6 plus 4, bëjnë 10, është detyra e shkruar nga Andi, dërsa Lola ka shkruar detyren 4 plus 6, bëjnë 10. Dhe të dy kanë fituar shumën e njëjtë. Mirë po mbledhoret nuk i kanë të njëjtë. 6 plus 4 bëjnë 10 dhe 4 plus 6 bëjnë 10. Atëherë kuptojnë fëmi që me ndërrimin e vendeve të mbledhorve shuma nuk ndryshon. Me ndërrimin e vendeve të mbledhorve shuma nuk ndryshon. Edhe nëse shkruajmë 6 plus 4, edhe nëse shkruajmë 4 plus 6, shuma do të jetë 10. Vazhdojmë tani me ushtrimin e dytë. Kemi disa lule, sa të bukura duken. Kemi 3 lule me ngjyrë të kuqe dhe 2 lule me ngjyrë të verdhë. Nëse i vendosim në një vazo, kemi gjithsej 5 lule. Por nëse i vendosim, fillimisht 2 lulet me ngjyrë të verdhë dhe pastaj 3 lulet me ngjyrë të kuqe, përsëri kemi 5 lule në vazo, apo jo? Pra nuk ka rëndësi nëse njëherë i vendosim lulet me ngjyrë të kuqe apo me ngjyrë të verdhë. Përsëri do të kemi 5 lule në vazo. Dhe këtë mund të shkruajmë 2 plus 3 është e barabart me 3 plus 2. Do të thot me ndërrimin e vendeve të mbledhorëve shuma nuk ndryshon. Vazhdojmë me ushtrimin e tretë. Çfarë kemi të paraqitur këtu fëmi? Kemi të paraqitur disa gjashtë këndësha. I numrojmë bashkë sa kemi? 1, 2. Kemi 2 me ngjyrë të kuqe dhe shkruajmë numrin 2. Plus, kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemi 7 me ngjyrë të gjelbër. Atëherë sa kemi gjithsej? E gjetët? 2 plus 7 bëjnë 9 fëmi. Përsëri poshtë kemi 6 këndësha. Por tani pas kemi 7 me ngjyrë të gjelbër dhe 2 me ngjyrë të kuqe. Sa do të jetë shuma? E kemi të vështirë ta gjejmë fëmi? Sigurisht jo, sepse kemi mbledhorët e njëjtë, vetëm u kemi ndërruar vendet. 7 plus 2 bëjnë 9. Dhe poshtë e kemi shkruar 2 plus 7 është e barabartë 7 plus 2. Do më thënë, shuma është 9 në të dy rastet.
me ndërrimin e vendeve të mbledhorëve, shuma nuk ndryshon. Tani fëmi në kraun e djath, kemi të paraqitur 6 këndëshat, mirë po nuk i kemi të ngjyrosur. Ju lutem merreni ngjyrën e gjelbër dhe ngjyrën e kuqe. Atëherë, detyra na thotë, kemi 5 plus 3. Numrin 5 e kemi me ngjyrë të kuqe, numrin 3 me ngjyrën e gjelbërt. Atëherë, edhe 6 këndëshat do të ngjyrosim si pas ngjyrës së numrit. Ngjyrosim 5-6 këndësha me ngjyrë të kuqe. 1 2 3 4 5 Kemi ngjyrosur 5-6 këndësha me ngjyrë të kuqe. Dhe 3-6 këndësha duhet të ngjyrosi me ngjyrën e gjelbërt. Jeni gati? I ngjyrosim bashk. Mësuesja në tabelë dhe ju në libra tuaja. 6 këndëshat i kemi ngjyrosur. Sa është shuma? 5 plus 3. I numrojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Shuma është 8. Ndërsa poshtë, kemi mbledhorët të njëjtë, mirë po kemi ndërruar vendet. Kemi 3 plus 5. Numërin 3 kemi me ngjyrë të gjelbër, numërin 5 me ngjyrë të kuqe. Edhe 6 këndëshat do të ngjyrosim si pas këti regulli. Atëherë, ngjyrosim 3-6 këndësha me ngjyrë të gjelbër. 1, 2, 3. Ngjyrosim me ngjyrën e gjelbër. Marim tani ngjyrën e kuqe dhe ngjyrosim 5-6 këndësha. 1, 2, 3, 4, 5. I kemi ngjyrosur dhe duhet të gjejmë shumën. E kemi të vështirë ta gjejmë shumën? Sigurisht jo, sepse në këtë detyrë vetëm o kemi ndërruar vendet mbledhorëve dhe shuma jo nuk ndryshon. Shuma është 8 fëmijë. Dhe poshtë kemi shkruar 5 plus 3 është e barabartë me 3 plus 5. Ju lumë zënës të dashur. Jeni gati të vazhdoj me ushtrimi numër 4? Mirë, besoj jeni gati. Çfarë kemi të paraqitur këtu fëmi? Rath. Rath të kuq dhe rath të kaltër. Po shohim që kemi 5 rath me ngjyrë të kuqe dhe 4 rath me ngjyrë të kaltër. Por tani, në krahun e djathtë, rathët kanë ndërruar vendet. Fillimisht kemi 1, 2, 3, 4. Kemi 4 rath me ngjyrë të kaltër. Dhe kemi 1, 2, 3, 4, 5. Kemi 5 rath me ngjyrë të kuqe. Çfarë kemi fituar tani? Kemi fituar një barazi të saktë, që 5 plus 4 është e barabartë me 4 plus 5. Shuma nuk ndryshon. Ani pse mbledhorëve u kemi ndërruar vendet. Poshtë rathëve kemi 4 orë, përsëri me ngjyrë të kuqe dhe me ngjyrë të kaltër. I numrojmë sa kemi me ngjyrë të kuqe dhe shkruajmë numrin në vijën e zbrazët. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pas kemi 8 katror me ngjyrë të kuqe dhe shkruajmë 8. Plus 1 katror me ngjyrë të kaltër. Dhe ja të kemi fituar përsëri një barazi të sakt. 8 plus 1 është e barabartë me 1 plus 8. Do të thotë,
Në të dy krahët e barazimit, shuma është 9. A mund të vazhdojmë fëmi? Vazhdojmë me detyrën numër 5. Çfarë kemi? Dy rrath me ngjyrë të kuqe dhe 5 rrath me ngjyrë të kaltër. Sa është shuma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra kemi gjetur që shuma është 7. 2 plus 5 bëjnë 7. Tani numërimin e rrathëve do të fillojmë nga ana e majtë. Kemi fillimisht rrathët me ngjyrë të kaltër. 5 rrath. Pastaj kemi 2 rrathët me ngjyrë të kuqe, shkruajmë 2. Sa do të jetë shuma? E gjetët? Sigurisht po. Ani pse kemi ndëruar vendet bledhoreve, shuma nuk ndryshon dhe kemi shumën 7 fëmijë. Tani a mund të vazhdojmë? Jeni gati? Në rregull. Kemi pastaj detyrën 3 plus 2. Dhe lartë kemi sipër. A mund të vazhdojmë tani? Jeni gati? Kemi të paraqitur rrathët, mirë po janë të pangjyrosur. Ne duhet të ngjyrosim në bazë të mbledhorëve që na jep detyra. Kemi poshtë detyrën 3 plus 2. Atëherë, 3 rrath duhet të ngjyrosim me ngjyrë të kuqe. Ja kështu fëmi. Dhe 2 nga rrathët duhet të ngjyrosim me ngjyrë të kaltër. Dhe tani mund të kryejmë veprimin e mbledhjes. 3 plus 2 bëjnë 5. Shkruaj 5. Tani numërimin e rrathëve, nëse fillojmë nga krahu i majtë, kemi 2 rrath me ngjyrë të kaltër, plus 3 rrath me ngjyrë të kuqe, kemi shumën 5 fëmijë. Dhe detyrën e fundit të këtij ushtrimi, duhet ta plotësoni detyrë shtëpie. Vazhdojmë me ushtrimin numër 6. Për të kuptuar ushtrimin, duhet ta lexojmë kërkesën. Duke u andëruar vendet mbledhoreve, njëhsojmë. Do të thotë, i kemi të paraqitur mbledhorët, na mungon shuma, mirë po ne duhet të njëhsojmë detyrat, duke u andëruar vendet mbledhoreve. Kemi detyrën e parë, 9 plus 1. Sa është fëmijë 9 plus 1? 9 plus 1 është 10 fëmijë, ju lumt. Tani duhet të ndërrojmë vendet bledhoreve. Pa më thoni, tek detyra 9 plus 1, cili është mbledhori parë? Ju kujtohet? Emërimin e numrave që marrin pjesë në veprimin e mbledhjes, e kemi bërë ca herë të tjera. Numri 9 është pra mbledhori i parë, dhe numri 1 është mbledhori i dytë. Tani duhet t'u ndërrojmë vendin e mbledhoreve. Numri 1, i cili është mbledhori i dytë, e vendosim tek mbledhori i parë. E shkruajmë të parin. Plus numri 9, i cili ishte në detyrën lartë mbledhori i parë, tani është mbledhori i dytë dhe kemi detyrën 1 plus 9 bëjnë 10. Ah, sa lehtë e gjetëm. Përse? Sepse ne e dim se me ndërrimin e vendeve të mbledhoreve shuma nuk ndryshon. Tani kemi detyrën 6 plus 4 fëmijë. Sa bëjnë 6 plus 4? 6 plus 4. E gjetët? Vendosni 6 gishtrin, shtoni edhe 4 të tjerë dhe fitoni rezultatin. Pra gjejmë që kur mbledhim mbledhoret 6 dhe 4, fitojmë shumën 10.
Tani duhet të ndërrojmë vendet mbledhoreve. Si e bëjmë? E gjetët? Kemi 4 plus 6. Ju lumë zënës, tani kemi 4 plus 6. Sa do tjetë shuma? Tani më nuk kemi nevoj të vendosim gishtrin dhe të gjejmë shumën, sepse shumën e dim, ani pse u kemi ndëruar vendet mbledhoreve, shuma nuk ndryshon dhe shuma është 10. Dhe dy detyrat në ushtrimin 6 i plotësoni për detyrë shtëpie sipas udhëzimeve që u dha mësuesja. Vazhdojmë tani fëmijë në po të njëjtin libër, matematika 1B, në faqe 29. Faqe 29. Kemi ushtrimi numër 7. Përsëri kemi Andin dhe Lolën. Kanë të paraqitur rrathët me ngjyrë të kuqe dhe rrathët me ngjyrë të kaltër. Andi ka kryer veprimin e mbledhjes. 5 plus 4. Sa bëjnë fëmi? 5 plus 4. I numrojmë rrathët. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Andi ka shkruar shumën 9. Lola ka mbledhur rrathët e saj. Edhe ajo ka fituar shumën 9. Si është e mundur? Andi ka shkruar detyrën 5 plus 4, bëjnë 9, ndërsa Lola 4 plus 5 bëjnë 9. Ata dhe më thënë u kanë ndëruar vendet mbledhoreve. Dhe shuma e tyre kanë mbetur e njëjtë. Apo jo? Ja të kemi në kraun e djathë. 5 plus 4, shkruajmë 9, dhe 4 plus 5, përsëri kemi shumën 9 fëmijë. Dhe kemi fituar barazimin e sakt, 4 plus 5, është e barabart me 5 plus 4. A mund të vazhdoj me ushtrimin e 8? Çfarë kemi të paraqitur të kushtrimi 8? Vagonat e trenit, vagonat me ngjyrë kafe dhe vagonat me ngjyrë të verdhë. Kemi 3 vagona me ngjyrë kafe dhe 2 vagona me ngjyrë të verdhë. Sa kemi gjithsej? 2 plus 3 bëjnë 5 fëmijë. Ju lumt. Po tani poshtë kemi 2 vagona me ngjyrë të verdhë dhe 3 vagona me ngjyrë kafe. Sa kemi gjithsej? E gjetët? Sigurisht po. Nuk e keni pasur shumë mundim, sepse përsëri shumën e kemi 5, ani pse vagonat kanë ndërruar vendet e tyre. Dhe tani të parët e kemi vagonat me ngjyrë të verdhë dhe pastaj vijnë vagonat me ngjyrë kafe. Ju lumë zënës, në kraun e djathë detyren me vagona të trenit do të apunoni për detyrë shtëpije. Vazhdojmë me ushtrimin e radhës. Ushtrimi numër 9. Çfarë kemi? Katror. Vargje me katror. Kemi të paraqitur në rreshtin e parë. Detyra na thot se kemi 8 plus 2. 8 është numri që paraqet katroret me ngjyrë të verdhë, ndërsa numri 2 katroret me ngjyrë të gjelbër. Dhe kemi 8 plus 2 bëjnë 10. Nëse tani numrojmë katroret nga ana e djathtë, kemi 2 katror me ngjyrë të gjelbër dhe 8 katror me ngjyrë të verdhë. Sa kemi gjithsej? E gjetët? Sigurisht po. Shuma është përsëri 10. Ani pse kemi numruar nga krahu i majt apo nga krahu i djathtë katrorët?
Vazhdojmë tani në reshtin e dytë. Numërojmë sa katror kemi. Numërojmë katroret me ngjyrë të verdhë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dhe shkruajmë 6. Plus katroret me ngjyrë të gjelbër. Sa kemi? 1, 2, 3, 4. Shkruajmë 4. Sa katror kemi gjithsej, fëmi? Kemi gjithsej 10 katror. Tani numërimin e katrorëve do ta bëjmë nga ana e djathtë, duke shkuar ka e majta. Çfarë kemi? Kemi 4 katror me ngjyrë të gjelbër, plus 6 katror me ngjyrë të verdhë. Sa i kemi gjithsej? Përsëri, shuma nuk ndryshon, ani pse katroreve me ngjyra të ndryshme ua kemi ndërruar vendet. Jeni gati? Mund të vazhdojmë? Në rreshtin e tretë kemi 1, 2, 3. Kemi 3 katror me ngjyrë të verdhë. Plus, të numrojmë katroret me ngjyrë të gjelbër. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemi gjithsej 7 katror me ngjyrë të gjelbër. Sa është të shumë a fëmi? E gjetët? 3 plus 7? Bëjnë? Sa bëjnë? 10. Ju lumë të fëmi. Në po të njëjtin resht, numërimin e katrorëve do të bëjmë nga ana e djathtë, duke shkuar tek e majta. Dhe kemi 7 katror me ngjyrë të gjelbër, plus 3 katror me ngjyrë të verdhë, sa bëjnë gjithsej? Bëjnë 10. Përsëri kemi shumën 10. Vazhdojmë në rreshtin e 4. Numërojmë katroret me ngjyrë të verdhë. Kemi 1, 2, shkruajmë 2, plus, numërojmë katroret me ngjyrë të gjelbër, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dhe shkruajmë 8. Bledhori parë është 2, bledhori i dytë është 8, sa do të jetë shuma? E gjetët, shuma është 10 fëmi, shkruajmë 10. Përsëri numërimin do të bëjmë nga krahu i djathtë duke shkuar tek e majta. Dhe kemi 8 katroret me ngjyrë të gjelbër, plus 2 katroret me ngjyrë të verdhë, sa do të jetë shuma? A do të ndryshoj shuma? Po jo. Natyrisht që jo. Me ndërrimin e vendeve të mbledhoreve, shuma nuk ndryshon, prandaj shkruajmë shumën 10. Vazhdoj me rreshtin e radhës, fëmi. Të numrojmë katroret me ngjyrë të verdhë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shkruajmë 7, plus, sa katror kemi me ngjyrë të gjelbër? Numërojmë, 1, 2, 3, kemi 3 katror me ngjyrë të gjelbër. Sa kemi shumën? E gjetët, shuma është 10. Tane katrorët në po të njëjtë resht, do t'i numërojmë nga ana djathtë duke shkuar tek e majta. Sa kemi fëmi? 1, 2, 3. Kemi 3 katror me ngjyrë të gjelbër. Plus 7 katroret me ngjyrë të verdhë. Dhe përsëri kemi shumën 10. Sepse me ndërrimin e vendeve të mbledhoreve, shuma nuk ndryshon. Dhe rreshta që kanë mbetur
duhet i plotësoni për detyrë shtëpi e fëmijë. Nxënës të dashur, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim!